Ne do të provojmë ta marrim live kryeministrin e vendit në telefon. Bravo! Për t'i kërkuar shkarkimin e ministrës Kumbaro dhe ministrit Çuçi. Dua t'i them kryeministrit të vendit që kjo çështje nuk është partijake. Kjo çështje është njerëzore, është humane. Mbi gjitha kjo është prindërore. Bravo! Bravo! Urojmë që kryeministrit na përgjigjet. Alia, alia, përgjigjet, alia. Po e telefonojmë live kryeministrin të vendit për t'i kërkuar dorëheqjen e Çuçit dhe Kumbarës si prind. Kriminal! Do t'a presim kryeministrin? Fërsh në skaf, fërsh në skaf! Atëherë, kryeministri i vendit nuk e hap telefonin. Nuk është kryeministri.